إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Të ndëruar shikues, eselamu alaikum. Si çdo të gjuma, edhe kësaj radhe takohemi për të shoqëruar bashk dhe për të ndjekur njëkohësisht hutben e gjumas të cilën do të asjelim në ekranet tuaja televizive nga Obiliqi. Këtu në gjamin e vjetër të Hashanët, Hoxh Behar Mjekiqi do të flasë për kohët e vështira. Se si duhet jetë besimtari në këto kohë, juftoj të ndjekim hutben në vazhdime për këtë çështje, do të marim edhe mendimin e besimtarve të cilët e frekuentojnë këtë gjami. Në ndisni. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ومحبوبه محمد بن عبد الله عليه أفضل السلام وتم تسليم. وبعد، هم فلندريمت أذوريمت إباديتت إتاكوين الله ذو الجلال أتي فلندروين بريتين ديم فالي أذزم رحمت برشت كركوين أتي الله جل جلاله أكا أذزون الروك تدريس كهوم بيبرته dhe atë që ka humbë Allahu Gjellëshanuhu pasi me vedeshir është përcaktun humlerë s'ka odhëzus për te. Salavatet, selamet për shëndetjet madë ngrohta nga thelsia e zemrës ton ja dërgojna profetit Muhammedit alehi salatu wa selam bi familën e ti, bi shokt besnik dhe bi ata njerës të cilët e njekin këtë rrugë dhe në ditën e kiametit. Elus Allahun Gjellëshanuhu, ja Rabbi o Zoti jun, namazin e kësaj gjimaj në këtë vend dhe çdo vend ku falet namazin gjimaz, Allah i kabullt në i bën. I madhi Allah Gjelle Gjelaluhu pët lut në prejktimin beri sherifit, ja Rabbi mus në i musa me dalë prej kësaj gjamije për pose me gjinahet falura me zemra të bashkume dhe të pasta, ja Rabbi l'alemin. Allahu Gjelle Gjelaluhu të dashur gjemat, Kur'anin të cilën e ka zbrit u dhe rëfys kushtetut mësus për ne, nuk kalan asë një gjapa e përmend për njerëzimin anë e kanë dunjas prej Muhammed Mustafa a.s. deri në kiamet, për pana i zgjedh tona telashe tona dhe preokupimet dhe probleme që i kim. Dhe të gjithat i gjanë të Kurani Allahit dhul gjelal, dhe ka thonë Zoti fes elu ehlu dhikri in kuntum la ta'lemun, nëse nuk e dini pun shka veta ata që i del Zot, shka veta ate që i din, nuk e din ti po e din dikush tjetër shka pyta ate. E Zoti Dhul Gjelal ka thonë Kur'an, wa ta'awanu alel birri wa takwa, wa la ta'awanu alel ithmi wa ludwan. O ju njerëz, ne jemi njerëz, qenje njerëzore, e cila është e krijuar pej dy komponente, prej shpirtit përba dhe pej trupit, dhe ka nevoj kë insan, kë njeri me ndihmu dhe me ndihmu tjetrin dhe tjetrin me ndihmu ty. Ki nevoj me ndihmu dikën, se knaqesh kur i ndihmon dikuj, po prap ki nevoj me të ndihmu dikur se je prap inson. Dhe popull e thot një fjalë, dora për dorën bëhet nevoj. Ka nevoj dora me ndihmu dorës tjetër. Lemona njerëzit, dhe sot ka ardhë koha, e cila po ik njeri pe njerit, po ik vlau pe vlaut, po ik baba pe e vladit, po ik e vladit prej babes, ik prej fukaras, po largor pe jetimit, ik prej ati njeriu që do të me ndihmu ja këtë shpinën dhe ik pe ti. E Zoti po thot nalo, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wa ludwan. Ndihmanu o ju njerëz, o ju insan, e na çka je musliman je ma prioritar,
ndihmonun janë me tjetrin. Gjithnjë krahin janë tjetrit për të mirë, atu ku ka nevojë për të mirë. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, po Zoti i Madh, prej kati 7 qiellit nëpërmjet Xhibrilit alayhi salam, drejt te profeti jon Muhammed Mustafa alayhi salam. Mos ndihmoni për punë të këqija. Mos ndihmoni për punë të fllishta. Mos ndihmoni atu ku është sherr. Mos jepni krahin janë tjetrit ku është sherr. Kjo din, kjo fe, kjo Kur'an, Muhammed Mustafa alayhi salam po thot e dinun nasiha, feja o këshill. Krejt feja islame o këshill për ty, me të ka për dore me të ndalu, mos me shku në kumore, mos me shku në fajde, mos me shku në punë fleshta, mos me shku me hub familjen tane, vlatë tu e grunë tane, nalu, mësa për thot edukau, kështu për thot dini Allahit Dhul Gjelal. Kjo feja islami kështu spjegohet, kështu ka zbrit e këni, kështu do t'ja mësojmë juve dhe ju do t'e praktikoni dhe do t'ja mësojnë të tjerve. Pikat e cilat unë të dashur gjemat dhe të foli, jenë 4-5 pikat interesanta, të cilat neve në nevojitën jetën e përdiqshme, ti punojmë atë, dhe bashkëpunojmë njani me tjetërin. Pika e parë është, inzil menzilet unë nësë, zbrit ule vetën ato ku jenë dhe të tjerët. Mos e ngrit kokën lartë, mos u mendo se ke bërë një pasuri ose një shkollë, një pozitë dhe mos me bëhe hesap të tjetërin. Muhamedi alayhi salam mësuesi më i miri jon, dhe është udhërrëfyesi më i miri jon, dhe është shilltari më i miri i umetit vet, dhe është mbrojtësi më i miri i umetit ti salavatu rabbi wa salamuhu alayhi. Dhe pejgamberi është ul me fëmijë, dhe është ul me smutin, dhe me fukaran, dhe i ka ndihmu jetimin, dhe i ka përgledh jetimin, dhe i ka ndihmu gjithë njerëzve që kanë pas nevoj, i ka qitë për para vetja ta, jo vetën të parën, pa ata të partë dhe vetë ka qenë mas tyne, i ka dhonë për parësi tjerëve, pejgamberi jonë alihi salatu vë selam. O e ka tha Zotin Kuran, o ju thiruna ala enfusihim, o le u kene bim khasasa, musliman të vërtet i dhonë për parësi vlaut vetë dhe nëse është shumë personale ajo, edhe nëse është të kafshate jo të bukës e fukaras, i ndihmën ati para vetit, o le u kene bim khasasa, edhe nëse është diçka shumë e private jotja, pejgamberi salavatu rabbi wa salamuhu alej, po e shenë një prej sahabëve vetë një fukara, një personi cili ka qenë jo i hjeshëm, jo fizionimin e bukur, e ka po zemrin Gjulejbib, po e thotë pejgamberi o Gjulejbib, a nuk e martu hala, thotë ja Rasul Allah, o i dërgumi Zotit, krejt njerëzit po ikin prej meje, krejt njerëzit po largohen, të gjithë njerëzit ma këtejnë shpinën, ata nuk po dojnë me najt me mu si person, nuk po mujnë me najt me këtë fizionamin që Allah i ma ka kriju, e kush bën balë qike në ma dhonë, e kush bën balë me zgatë dorë për qike edhe për vla edhe për motër më ma dhonë, edhe për mes, pejgamberi thotë unë të martoj ty, dhe ka shku pejgamberi e din historinë e gjatë dhe ka qenë mësit i Gjulejbibit. Një prej luftav, Gjulejbibi ka vdek. Dhe sahabë po shkojnë se cili po e merë atë personin që ka vdek e ka humbë familjes vetë. Pithojnë pejgamberit, ja Rasul Allah, ti kënë po e lypë. E ty kusht ka humbë, ja Rasul Allah, thëtëm ka humbë Gjulejbibi. Qaj fukaraja i madhë, qaj personi cili nuk e ka ba hesab kërkush, po e ka ba hesab Muhammed Mustafa a.s. Dhe pejgamberi ka thonë, Allahumma ahjini miskinen, u amitni miskinen, u ahshurni me al-mesakin, o zot, rinjallum, o zot, bëm që tjetoj me fukaran, dhe kur vdes i fukara, po të rinjallna prap me fukaran, të rinjallna me atë shtresen të cilet krejt na i bojkotujmë, ato shtresat të cilet na i izolujmë, ato shtresat të cilet na i nënshmujmë, ato shtresat të cilet nuk bëhëm miq me ta, ato shtresat të cilet nuk i thirëm as në drek, as në darkë. Ato shtresat të cilet ndoshta edhe në gjami ishtina me dolë ma pusht, e lema të tërkun. Ato shtresat të cilet i dënë Zoti Dhul Gjelal, i ka dosh Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam. Ulu, ku jenë edhe njerëzit të tjirë. Ulu se jenë vlëzrit tu, jenë njerëzit të cilet e dinë Zotin hak, o gjakë i jyti, o shgjuhe jotja. Pika e dytë është elwasatije. Me ka njeriu mesatar. Zoti Dhul Gjelal ka thonë, wa kedhalike gjaalnakum ummeten wasata. Ju kemi ba i met mesatar. Nuk e te prani në asë një mënyrë. Se te prani edhe në fe. Edhe me fe nuk e te prani. Nuk e te prani me asë një gja. Jini mesatar. Ata të cilet kemi me dëshmu për poplin e Nuhit a.s. Dhe kemi me dëshmu për popu i tjerë.
që pejgamberët e mëhershëm e kanë dhënë amanetin që Allahu Dhulxhelal i ka ngarku. Dhe Zoti Dhulxhelal neve na ka urdhëruar që me kanë mesatar dhe në pasuri. Dhe ka thënë Zoti Xhelleshanu në Kur'an: "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuk. Wa la tabsut kulul bast." Mos e bëj dorën ngrosht. E mos më nimu fokarave, jetimave, e mos më nimu xhamisë, shtetit e vendit. Mos e bëj dorën ngrosht. Mos e bëj koprat. Wa la tabsut kulul bast. Por dhe mos e shtraj këtë pasurinë me dhon. Edhe mos e shtraj këtë çka ki me dhon. Ruaj diçka për evlatët e tu. Se pejgamberi thot sadakaja më e mira është për shtëpinë tënde, për evlatët e tu, për familjen tënde, për rrethin tënd, për farefisin tënd, e sa të mund të më rrim më lart. Është mesatar muslimani, se të pranë mërzi, nuk e të pranë gëzim, nuk e të pranë në asë një gjo, edhe në fe nuk e të projmë. E kemë kohë të namaz, e kemë Ramazanin, e kemë gjyman, e kemë atë, po jemi njerëz prapjetojmë, punojmë, hajmë, vizitojmë, shetisëm, nuk e të projmë vetëm gjami, nuk e të projmë vetëm namaz, nuk e të projmë vetëm agjerim, nuk e të projmë vetëm ditën me natë me kryen sejdë. Nuk ka thonë Zoti kështu. Zoti ka thonë me kanë mesatar, me kanë njerëj kuptueshëm, me kuptu fen drejt. Me kuptu fen që shduhet, thua që në kohën Omer radiallahu anhu ka një njeri, po e shef të në kohën gjami Omeri, po i thëtë që a bënd të në gjami këtu, thëtë në falna, po thëtë edhe në falna dhe jemë kretari muslimanve, kush punën për ty, thëtë për mu punën vlau, e merë Omeri e re shtak dhe të qëtë për gjamis, thëtë qka punën dhe hajde falu, e jo mu falë me punu dikush për ty e ti mu falë, jo vlazen, kë nuk është islam qyshe me ndonë dikush, qyshe perceptan dikush. Islam, fe, o qaja që janë Kur'an, qaja që janë hadith pejgamberit alayhi salam, qashtu që në kam su Muhammed Mustafaja salavatu rabbi o salamu alej, ja që shtë ati interpretën koka jote, ja që shtë ati interpretën mendja jote, ja që shtë ty putë keni dikoni fjalë, dhe një ashtat atit, ja shtën edhe deltën një islami qërë dit. Jo, vlazen, islami është i pastër, pejgamberi ka thonë kështu, inna Allah e tajib, la jakbelu illa tajiba. Zoti është i pastërt, nuk pranën vetëm aje që ka është i pastërt, nuk pranën Zoti ty qërë dit, nuk pranën ty Zoti qërë dit me namaz, nuk pranën Zoti ty me ka njeri, jo i pastërt, me ka i pastër mendjen tane, zemrën tane, në shpirtin tënë, në punë të tuja, me pas njetin e mirë. Ka tho pejgamberi, inna me l'amalu bil khawatim, Zoti ta pagun fundin e jetës tane, qërë fundin që shpët vjerë, qërë momentit e fundit që shpërshan këtë dunja dhe përdorzon amanetin e Allahit Dhulxhelal. Pika tretë është falja. Muhammed Mustafaja alayhi salatu wa salam, kur e ka shru Mekën, kur ka shku në Mekë po e shesh shpinë të cilën ka jetu me Hatijën gruën e tij, ja ka marrë një prej mushrikëve të Mekës që ka pasur në Akil. Dhe i thonë ja Rasulullah, kjo është shtëpia jote, thotë di që është shtëpia jam, po kur më kanë përzon me kasit prej Mekës, ky më pas ka marrë shpinë, fali koft, pe ja fali tash. Ka qenë falç, ka qenë bujar, zemra ti ka qenë e madhe, gjyksi ti gjan, Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam. Ky ka qenë profeti jon salavatu rabbi wa salamu alayhi. Ka thënë ja Rasulullah, ku me ta marruni ku me ta marruni shtëpi që duhet me bujt dënet. Thot marrëm na një tend afër vorrit Hatijës, se më kanë ndihmu gjithë dhe nuk ja harroj të mirën. Ka thënë pejgamberi, men lem yeshkurin nas lem yeshkurin Allah. Kush nuk din mi thonë njerit faliminderit që i ka ndihmu për dhe Zotin e harën që e ka kriju. Thot Hatijën du me shku të vorë i saja të me bujt. Thot ja Rasulullah për të marojmë shpi. Thot jo se ja ku më dhonë fjallën atyne në Medine që më kanë prit, ensarët e Medine që më kanë prit dhe më kanë bon njerë. Ku më ju thonë që atje ku më këthy dhe atje ku më vdekë në Medine. Zdu me maru shpi se me ndojnë ensarët që une nuk thehen a më kur, por rinë në venin tem ku kom linë dhe do të shkojnë Medine. Pika tjetër vlazin që unë do të folë është e taklid, imitimi. Dhe kjo neve rinis mas shumë të nahin pun. Osh një fjale bukur thët, la jumkin bahthul kunuz, bi kharitatul kadime, nuk mund është me gjithë thesarin që është imshefën tokë me hartat vjetra. Duhet me hartat të reja, duhet me punu me mendime të reja, me libra të reja, me qasje tjetër, jo me ato që kanë qenë ma heret. Kjo për inin ton, qërë është farë emitimi bajmë na vlazen, kemë qka emitojmë vetën, kemë histori, kemë një këmbë, kemë aftyr, kemë tradita, e kemë fenë, kemë baltonat, s'kemë nevojna me marë të hujat, s'kemë nevojna me qërë serialat e tjetërit e tjetërit qka po dion, edhe me shku me emitua ta, emitua vetën ta nëse e shqiptarë.
dhe je krenar, dhe ki me shka më mburë, dhe ki traditën tane që se ka kush, dhe ki burnin tane dhe fjallën tane se ka asni popull. E moje që ta, e mito që ta që e ki, e mos i harra traditën tane, e mos i harra atë dheun tanë, që kja është e jona? Na vlaze, na djemëtëri, na rinia jonë, kresh ka jemi të omarë me të hujtë, me bastore të huja t'i kemë, ku more të huja, të shku me drogë të hujen, ne për muzika dreqit, krejtë të sene shka kemë na, ku i kemi emitu, ku i kemi marë, sa prej njerëzve dhe babalarve tona në kohen për e vlatë e tynën e për drogë, sa prej njerëzve tonë këqyrin me shku me pastru gjatë trupin e tynë, gjakun e tynë për i drogës. O i rini, rinia e një venit, është si kurse lullat e pranverës, dhe nëse shkë rinia, shkë në dha i shtetë. Të rujmë rinin tonë, të rujmë e vlatë tonë, të mësojmë ata që na jemë shqiptarë dhe nuk na kanë hije këto gjana. Së na kanë hije këto gjana është turpë, është marë me pas qenë babalarë tonë gjallë me të pa ty të pidru. Ja të shku të lu aparata, ja të shku të lu kumore, ja të lu bastore, nuk janë tonë ata tu, nuk na binë të mënë, nuk na vinë për shtati, nuk na kanë hije. Si jemë na për ato, na kemë tjera punë, kemë shkollimin, edukimin, me rëkshyrë familjen, farefisin, kemë shumë punë tjera me ba, dhe jo ato punë të flishta. Dhe pika e fundit është Kur'ani, vlazen. Nuk ka zgjidhje tjetër pos Kur'anin. Nuk ka zgjidhje e cila ta zgjidh shpirtin tën ta letën, mendjen tënë ta kthjell, trupin tën ta stimulon, familjen tënë ta run, vetëm Kur'ani. Zoti ka thonë për Kur'an, لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشعا متصدعا من خشيه الله سيكو تاكشوم زبريت كيت قران زوتي بو ثوت برمي ني كودر كودرا بريتوت زوتي تصو بم تصوب كيش مبا قرانين اي كينا منديتون اي كينا جوكسا تون بو رويم كمي اون جامي ده قران كم مكنو الحمد لله ان كم مكنو الحمد لله اش قران اي كولو والله ان تسبيدوي قران اش بو نيفنا نيفويتيت مي كوبتواته Na nevojitet me mësuate, na nevojitet me punu si pas ti. I madhi Zot që po të lutë na, ja Rabbi, o Allah, rinin të në irun. O i madhi Zot e vlatë të në irun, pasurin të në irun. O Allah që po të lutë na, na i bashkën parin të në. Na i qetë një kretari cili tu të ty dhe na mshirën neve poplën, fukaran, jetimat, i përkrah, ja Rabbi, lalimin. O Zot i jonë që po të lutë na prektimin beri shërifit. Para këtyne gjematit me abdes, shtetin të në me na irun. Ku fiton me nai ru, ushtrin ton me nai forcu. Ja Rabbi, azat gjuhën ton me nai ru, ja Rabbi. I madhi Allah xhella xhelaluhu namazet tona nai pranon, gjunahet tona nai fal. O Allah, që po të lutna të gjithë të smurit toni shëran. Ja Rabbi, te humrit toni u zën. Te vdekurit toni mshiron i madhi Allah dhul xhelal. Ja Rabbi, kur dalim prej kësaj dunjaje me faqe të bardh, me fjalë la ilaha illallah muhammedur rasulullah. E qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بين صلوات من بيغامين وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة محمد رسول الله Hutbën e sot me gjumas, hoxha foli për kohët e vështira se si duhet jetë besimtarit dhe ndërto përmendi edhe pikat ndryshme se duhet jemi edhe solidar njëri me tjetrin me jetimet. Sa i respektojmë këto pika? Aqë që sot duhet për të respektuar, nuk respektuar, sepse jenë pësenet që unë shqipën në rinia nuk për respektuar, ndë më honë, luat kumorja, bëgjozi, lojt droga, pësene në kohën prindë. Definitiv, nuk onë regull, po inshallah do Zoti përmisohet të rinjë. Po qëfar me Kuranin, në kohë krizash, duhet t'i këthejmë i Kuranin, t'ashtu si s'ta hoxha? T'i këthejmë i Kuranin, t'letëzoj ma shumë, bojmë namaz ma shumë, në mënyrë që rinja të përmisohet të dhejtë vërdetën që u është të kështë. Se përket Kuranit pika vjen shumë larkë populli i Kosovës, për i kësha lutë popullin sa ma shumë konë, sa ma nësi qertë, sa ma shumë një mojtë pikat e muslimonit,
edhe më punu, më gjallnu, me pos dignitet, me pos dashuri në një tjetër. Po solidariteti më ngan sot në njerëz? Në çështë si më ngan, i në largu njerëzit, për ju shalut, më konë sa ma ofër, një një tjetër, me ndimu, sot kosh mësia. Po më mërë menja që dire diku njërë në solidarë, edhe pse ndo do roste kur duhet bashkë nuk jemë, veç shumicën e rosteve, ma mërë manja që jemë. Aja shijet edhe gjatë mujtë Ramazan, do me thonë, kër është mujtë Rahmeti, do me thonë, kena Rahmet një onë me tjetërin, mundohemi që sa dhe pak me ato mundësi të në të ndimuj. Një nga pika tjera, Hoxha përmendi se duhet t'i kthejemi Kur'anit kur në kohë vështërsish. E respektojmë ne këtë parim, e lexojmë sa duhet, i kthejemi, mbështetemi Zotit sa duhet? Po ma mërë manja të shumica jonë, që shtuj në fjolla popullore, edhe kur jena është lire kim, se jo kur jena edhe në vështërsi kështu, praktikujmë edhe në kur jem, do me thonë, kur po, nuk... Në beqenje. Po, ma mërë manje që deri dikun me praktikujmë. Po. Edhe pse ndoshta 100% së njëtën e pejgamberit nuk mujmë arrit, po në jena njerëz. Cili ishte mesazhi i hutbes së sot me Hoxhën? Zakonisht në hutbet i trajtoj edhe tjerat, më shumë ajo nga ona e rinis, nga ona që të largohen njerëz për punëve të këqija. Edhe këtë hutbe të sotshme kisha dëshirë që të çoj një mesazh të gjithë shqiptarët, anë kanë ka jemi shqiptar, që të shtrajmë dorën të ndihmojmë njëri tjetrin, se pak si duket ka nisë mosbe kjo si në familje, si në farefes, si në rrethin ma gjan, që se cili njeri të është përqyrë veç të më punë të veta, dhe kjo nuk është as me këmp, as me tradit, as me fe, që njeri ju vetëm vetë, se nuk vynë një njeri me kanë vetëm i vetë i mirë, ose vetë i pasur, ose vetë i shkollun, po vynë me kanë njeri i mirë, po edhe për tjetër një mirë. I mirë për vetën, po me ndihmu dhe tjetët. Ki pare, po ndihmu edhe një fukaras, ki shkollë, mësu dhe tjetërin, dhe kjo ishte mesajë që u mundova ta parthakoj ashtu sa kisha mundësi që të përgjoj të gjithë njerëzit këtë mesazh që edhe ai është vllavi jot, edhe ai është ti, edhe ai është motra jote, nëna jote, çika jote, edhe pse nuk e ki prej një barkut, prej një nanës që keni dhënë, po është farefisi jot rrethit, funi funi të gjithë jemi vëllezër jemi shqiptar. Po çfarë me lidhur me Kur'anin, përmendet se besimtarin ko krizash duhet t'i kthehet Kur'anit. Sa i respektojmë, sa i kthehemi, sa mbështetemi ne te Zoti për krizat në cilat ne kalojmë, për kohët e vështira që ju përmendët në këtë hutbë. Është shumë interesant që intuita e njeriu është momentin kur ka vështirësi kthehet te Zoti. Po kjo nuk nevojitet edhe nuk kërkohet. Te njeriu kërkohet që të jetë gjithmonë me Zotin. Jemi kanë honorar, jemi kanë sezonal, një sezon po, një sezon jo. Mirë, ja. Te Zoti vin me kanë gjithherë, po jo me kanë veç në jetë askete, po në flaj, falu, nina, qithë tjesh mesatar, edhe me Koranit tjesh mesatar. Dhe në punë 24 orë me kanë me Koranit, se do të me pushu, do të me flaj, do të me vizitu dika. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la الله محمد رسول الله